Zonja deputete, zotëri deputet, zonja drejtuese seans, të dashur qytetar dhe qytetare. Drejtuesja seans, kryetarja kuvendit, pak minuta më parë, u shpres se Kosova nuk duhet të bëhet çështje problemeve tona të brendshme. Mendimi dhe qëndrimi im dhe i Partisë Demokratike ka qenë dhe është se Kosova është një vend i pavarur me qeveri legjitime dhe se në dialogun Kosovë-Serbi, Shqipëria nuk mund dhe nuk duhet të implikohet të përzihet në asnjë moment. Kjo s'pari sepse në qoftë se përzihet Shqipëria për definicion që në nënën e Kosovës dhe askush s'mund ta besoj Shqipërinë si një broker të paanshëm, por në rastin e Edi Rams, ai që në nënën e Vučićit dhe nuk ka shqiptar që beson në qëllime të tjera përveç se për të ndihmuar me çdo kusht, me çdo mënyrë padronin e tij, argatit cilit është. Gjerë në vitin 2013, Shqipëria ndonë se u zhvilluan negociatat më intensive në Bruxelles, bëri zero ndërhyrje në ato negociata dhe një moment kritik të tyre kur konkretisht më kërkua që të ndërhyj, refuzova në mënyrë të prerë me binjen se ai nuk ishte interesi i suksesit negociatave. Gjithçka ndryshoi pas vizitës Edi Rams në Beograd. Ky zotri, për arsye të cilat i dinaj vetë, pas asaj vizite, u bë një zëdhënës i neveritshëm, avokat i turpshëm, i të gjitha projekteve të Serbisë madhe, me të cilat e vërteta është, u zhbën ato suksese që u arritën përfshi këtu suksesi marrëveshjes përgjithshme, e cila jo de jure, por de facto ishte marrëveshje që normalizonte në zbatimin e saj marrëdhëniet dhe de facto realizonte njohjen e të dy vendeve, them jo de jure. Dolen skenar që Vučići nuk i shiste dot më parë, e ndryshimit kufive dhe të ndarjes Kosovës. Edi Rama e mori me pasion të madhë këtë skenar, dhe unë them shqiptarve se prapa hartave të ndryshimit kufive kishte vetëm një qëllim, zhvlerësimi total i pavarësisë Kosovës dhe përjedhoj ndarja e saj midis Shqipërisë dhe Serbisë. Vetë kuptohet një ndarje midis padronit dhe vasalit, argatit. Fatmirësisht, ky projekt u hodh poshtë më së pari fal kancelares Merkel, por më pas edhe komunitetin nërkomtar e realizoj se ky projekt ishte një projekt shumë problematik. Nuk humben as një minut kohë dhe nxoren na Novi Sadi mini Schengenin, në të cilin hartën që vendosen në platformën e samitit, Kosova ishte zhdukur
ishte përfshirë e tëra në hartën e Serbisë. Edi Rama vetë postoj, me qenë se jemi për ndërhyrjet, në Facebookun e ti hartën e asgjësimit të Kosovës, gjithçka ishte me qëllimin e vetëm që të ndaj Kosova. Ky projekt u përfundoi në një aleancë trilaterale të turpshme destabilizuese për Ballkanin. Aleancë Beograd-Tiranë-Shkup, viktimat më të mëdha të cilës ishin fermerët shqiptarë. Ata, me hapjen e kufive për prodhimet e Shumadis, Banats dhe zonave tjera, falimentuar në radhë njëri mas tjetrit. Pasi dështoj me Balkanin e hapur, Aleksandar Vučić dhe Edi Rama, me cilin kërkonin të instalonin hegemonin serbën rajon, dhe duhet them këtu se nga qereku i pari shekujt kaluar gjerë sot, gjerë para luftës në Kosovë dhe luftrave tjera, Ballkani u bazua mbi hegemonizmin serb, kombe që sundoheshin nga kombi serb. Kjo ide, kjo pikpamje që lau në gjak, që i krijoi Ballkanit dramat më të mëdha, përsëri e gjallë. Përsëri mbahet, promovohet dhe reklamohet nga Edi Rama, nga Aleksandar Vučić dhe Edi Rama. Dhe Dodik, sigurisht Dodik. Në këtë kontekst, paraqitja që ai bëri projektit të asociacionit ishte ndërhyrja më brutale në çështjen më delikate në punë të brendshme të Kosovës. Në një akt antikomtar, antishqiptar, duke konsideruar Kosovën jo si vend të pavarur, po një vend vasal, anulloi takimin me qeverinë e Kosovës, sepse ajo nuk pranoi të diskutoi për draftin e tij të marrë në sirtarët e Vučićit. Ai bëri një provokacion të rënd dhe përkeqësoi mërtej gjendjen e dialogut të vështirë midis Prishtinës dhe Beogradit. Edi Rama e bëri këtë jo vetëm si shërbim ndaj Beogradit, por e bëri këtë sepse korriku po vjen. Ai është në hetim të hapur penal për aferën me Gorigal. Ai flet sot për komunitetin euroatlantik, por është i vetmi në atë komunitet që i ka kompromentuar, i ka korruptuar. Njëri nga personat më të rëndësishëm në fushën e sigurisë, udhëheqësit të komunitetit euroatlantik, Shteteve të Bashkuara. Dhe tani është i gatshëm të kryej çdo akt, të bëjë çdo gjë, vetëm që të lehtësoj pozitën e tij të pashpresë. Shqiptarët duhet ta dinë se një muaj më parë dosja shqiptare me Gonigalit, e cila kishte në brendi vetëm rishfetin dhe kontraktimin e tij në kohë kur ishte në detyrë për të shkatruar pozitën shqiptare, tani është shkrirë me dosje ruse. Është shkrirë me dosje ruse se ky peshk i madh nuk binte të kollaj në duart e Edi Ramës, por dikush e solli atë. Dhe ata që e sollën atë, ata janë në dosjen deri paska. Koha do t'i provoj. Ndaj dhe Edi Rama tani
ka humbur, zvjen do t'as këtu, dhe kur del në media, del sterizi, del i sfazur, nuk dit qëfar flet, kështu që në rast se flasim për Kosovën, në radhë parë duhet flasim për mos nërhyrje në punë të bërëshme të saj, për interesa personale apo interesat Vučićit. Së fundi, rëmbimi ushtar i policëve të Kosovës përbën një akt terrorist, banditesk, një shkelje flagrante të rezolutës OKB-s, të pavarësisë Kosovës, të marrëveshjeve që ka me NATO-n, Serbia. Në këtë kontekst, i bëj thirrje. Lutem zoti Berisha se keni kaluar. Forit, i bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar të ndërhy për lirimin e menjëhershëm të policëve të rrëmbyr, rikthimin e menjëhershëm të tyre në vendin e tyre dhe dënimin e ati cili silet si një fqi zuzar që nuk njef ligj të brendshëm as ligj ndërkombëtar. Aleksandër Vučićit, që përbën dhe sot faktorin më kryesor që kërcënon paqen, stabilitetin e rajonit të Ballkanit, përbën Putinin e vogël. Zoti Berisha, mbaroi koha, ju lutem. E ka shtrua në një